Të 16 emigrantët e parë të kapur në det në tentativ për të prekur tokën e Apeninëve dhe të sjellë në vendin tonë, do të nënshtrohen të gjithë procedurave të azilit, u dërguan në Itali në të njëjtën anije që i solli ata. Marrëveshja mes qeverisë italiane të Giorgia Meloni dhe asaj shqiptare të Edi Ramës nuk është e ligjshme. A mund të themi se drejtësia u vu në vend e nëse është kështu? A mund të fajsojmë këtë tonën që pavarësisht zero përfitimeve, vendosi që nuk ka asnjë të keqje në këtë marrëveshje? Më shumë se kur, opozita e Partisë Demokratike në vendin fqinj ka forcën e zërit dhe mbështetjen e gjykatave në përballjen e tyre politike dhe ne do të dëgjojmë në fakt këtë version të një prej zërave. Widad Bakali na bashkohet në një bisedë për këto emigrantë që në fakt duhet të shihet se si do të jetë fati i tyre. Faleminderit që na bashkohesh. Grazie a voi dell'invito. Faleminderit për ftesën. A jeni të kënaqur si opozit, ju si deputete, si zëkundur qeverisë së zonjës Meloni në lidhje me argumentin që kanë dhënë gjyqtarët në Rom? Guardi, purtroppo c'è molto poco. Fatkeqësisht ka shumë pak për të qenë të lumtur në këtë fazë. Për faktin që ajo çfarë ka ndodhur është diçka që ne kishim parashikuar gjërësisht në parlament, teksa diskutonim për vendimet dhe dekretin që ka bërë operativ këtë marrëveshje Shqipëri-Itali, dhe ne ishim shumë të bindur dhe më përpara, para se të dilte ky vendim i gjykatës europiane, për temën e shteteve të sigurta dhe faktit që nuk mund të përcaktohej me dekret këto vote të sigurta pa duke qenë se këto të cilësohen të sigurta në të gjithë pjesët e tyre dhe për njerëzit dhe në rastin specifik. Ajo çfarë takon 16 emigrantëve që erdhën si grupi i parë në Shqipëri, brëndësi të tyre kishte njerëz që vinin nga Egjipti, një shtet që Italia ka humbur një gazetar italian që u vra dhe u torturua, dhe të mendosh që ai është një shtet i sigurt është sigurisht një gabim i parë, por sigurisht në të rësi, ky protokoll është i kundërshtuar sa i takon edhe të drejtave të azilit në Europë, por edhe nga pikpamja e shfrytëzimin e resurseve publike, sepse në fakt duke çuar përtej kufive tanë në mikpritjen dhe procedurat e azilit për një fraksion shumë të vogël sa i takon këtyre mbritjeve, është e qarë që është një instrument propagandë politike për të deklaruar që duam të gjestionojmë përtej territor italian një diçka që në fakt si që është politika e azilit dhe të politikave të migracioni, kur në fakt, si që kemi thënë ato ditë, teksa vinin në Shqipëri 16 emigrant që ishin, le të themi, prova të këti eksperimenti nga ana tjetër në Itali, në Itali po vinin 1700 emigrant, pra italianët po fillojnë të kuptojnë që ky protokoll me Shqipërinë është një operacion propagandistik që nuk zgjidh asnjë problem dhe që cënon të drejtën ndërkombëtare mbi të gjitha, dhe asnjë gjyqtar për atë çfarë po ndodh në Itali sa i takon sulmeve të drejtësisë dhe sulme magjistraturës, është një diçka shumë e turshme edhe pa e kuptimt, sepse çdo gjyqtar do të aplikonte në këtë mënyrë ligjin. Mohimi i gjyqtarëve të Romës edhe vendimi i tyre në raport me këta 12 emigrantë të mbetur në Shqipëri në kampin e migrimit dhe diçka që si espressa la Corte Europea di Giustizia, quindi davvero sta saltando completamente questo impianto. Po shkon përtej kësaj marrëveshje dhe shpresoj që
jo vetëm qeveria jon, por edhe ajo çfarë do bëjmë ne në opozitë dhe institucionet europiane in alcuni casi applaudito questo në mënyrë të çuditshme ka duar trokitur këtë marrëveshje e cila është një tallje jo vetëm për italianët, por edhe të gjithë sistemit të mikpritjes dhe politikave të emigracionit në Europë dhe traditave të drejtës evropiane që kemi parë deri më tani. Zonja Bakali, në fakt, me sa duket për te çështjes e emigrantëve që shkel të drejtat e tyre në këtë lloj ping-pongu që dërgohen në Shqipëri në kampin e Gjadrit, gjykata del me një vendim të ri, pra gjykata e Romës ata kthehen sërish në tokën italiane. Ditën e sotme kemi parë një tjetër vendosmëri të Giorgia Meloni që thotë do të kemi një kontingjent tjetër që do të zbarkojë në Shqipëri dhe konkretisht në Gjadër. Çfarë do të thotë kjo pra? Donse gjykata e tregon si vendim të pavlefshëm apo marrëveshje të pavlefshme? Kjo vendosmëri për të sjellë këta emigrantë sërish në vendin tonë do të thotë se marrëveshja do të vazhdojë ndonse opozita është ngritur, ka ngritur zërin, kërkon të drejtën, mund të themi të këtyre emigrantëve dhe dua të rithekësoj edhe një detaj. Ju vetë kam përshtypjen që jeni një emigrantë, pasi origjina juaj nuk është italiane dhe e rrit kjo revoltën tuaj për të qenë një zë kritik, një zë kundër për ata emigrantë që fati i tyre tashmë do të jetë në pikpyetje. Guardi, ha usato una definizione molto corretta. Keni përdorur një definicion shumë të drejtë, është një ping-pong, por në themel dhe në organizimin e këtyre procedurave të këtyre personave që shpëtojnë në det dhe pastaj ka një seleksionim të parë që pastaj sjell në Shqipëri dhe kush vjen në Shqipëri për të bërë të njëjtat procedura që do të bëheshin edhe në Itali me këto komisione që valutojnë dhe valuojnë këto kërkesa azili duke paguar personel italian që rrinë në Shqipëri, pra duke paguar më shumë se çdo pagueshin në qoftë se do ishin në Itali dhe gjithë tema e rikthimit në rast mohimit të azilit siç ka ndodhur në jurisdikcionin roman, pra nisë pjesa madhore kësaj marrëveshje është që brënda kësaj qëndre në fakt është teritori italian, këshu që prevalon ligji italian dhe ligji europian. Diçka që ne kishim parashikuar, qoftë në pikpamje të rritjes vuajtjeve të këtyre personave, por edhe shpërdorimit të buxhetit shtetëror edhe impaktit që do të kenë në politikat të emigracionit. Ndërkohë që në Shqipëri shkojnë 16 emigrantë, në Itali vinë me mira dhe këto janë proporcione që qeveria e Melonit po shtrëngon këto rregulla dhe po hap një përballje të fortë me ligjin dhe me drejtësinë që është aty për të tuteluar këto të drejta në fakt. Pra ka një ndarje, një kontratë shumë të fortë midis qeverisë e cila mundohet të forcojë këto rregulla dhe madje dhe ti te kaloj ato. Dhe autoriteti i drejtësisë duhet të ndërhyjë siç po e bën në këtë rast. Ne si opozitë po vazhdojmë të luftojmë kundër kësaj marrëveshje. Në qoftë se do ketë kontingjenca të tjera dhe raste të tjera, ne do të jemi çdo javë në Shqipëri për të kontrolluar dhe për të monitoruar atë çfarë po ndodh brenda këtyre kampeve, sepse kjo është një vendim i parlamentit dhe një siç ka ndodhur me ardhjen e këtyre emigrantëve të parë, 16 prej tyre ishin prezent kolegët e mi deputet që shkuan për të kuptuar se cilat ishin këto procedura dhe kushtet të mbajtjes pikërisht mbas deportimit të këtyre personave në Shqipëri
Do të jemi gjithë një atje për të kontrolluar, për të parë se çfarë ndodh në këto qendra, nëse cënohen rregullat e të drejtat e këtyre njerëzve dhe kjo është më se e qartë që ka edhe shpërdorim të ardhurave shoqërore edhe. E keni cilësuar si opozitë pra të gjithë zërat kundër zonja Bakali që në fakt kjo marrëveshje mes Ramës dhe Melonit dhe mënyra se si u ndërtuan kampet e refugjatëve në Gjadër, si një aferë të madhe korruptive. Dhe dolët të pak të nditët e fundit me tokë fjalëshin dhe me kërkesën na ktheni parat. Sa është dëmtuar buxheti i shtetit në Itali dhe a mund të ishte proceduar ndryshe pra që në një kontingjent ashtë të vogël që vjen në Shqipëri, marim shembulin dhe rastin e numit 16, mund të ishim mbajtur në teritorin e Italisë duke evituar këto lloj shpenzimesh? Noi pensiamo chiaramente sì, questa è una destra che si è Kjo është një e djathtë e cila ka bërë një propagandë prej vitesh në Itali duke thënë që 35 euro në ditë për sistemin e mikpritjes të emigrantëve janë rezurse të tepërta dhe shpërdorim të ardhurave shtetërore dhe sot po shpenzojnë 18.000 euro për emigrant për këtë protokoll Itali-Shqipëri pra për transportimin me anijen e ushtarake që nga Lampedusa ka sjellë deri në Shqipëri këta 16 emigrant pa asnjë princip racional. Më pas është edhe kapitulli i si është ndërtuar kjo qendër me cila procedura dhe sigurisht është përtej kontrolleve që do të mund të ishin bërë ndoshta nëse qeveria në të gjitho proceset i kishte qenë në Itali dhe brënda teritorit italian me regula italiane. Pra në këtë mënyrë kemi dhënë di këto fonde një qeverie tjetër, ndoshta në Itali ka regula të tjera, po kjo është një kapitull tjetër. Një kapitull që ne mendoj që nuk duhet bërë këto menaxhimi këtyre politikave të emigracionit. Sa i takon politikave të mikpritjes, në qoftë se ky bëhet një model evropian, atëherë është për të shqetësuar. E qartë, në fakt orët e fundit ka patur reagime edhe nga ana e faktorëve ndërkombëtar, ku Sanchez në Spanjë, por edhe Macron në Francë kanë qenë dhe janë shprehur kundër këtij vendimi i kësaj marrëveshje dhe këtij dërgimi të kontingjentit të emigrantëve në vendin tonë. Madje specifikisht Sanchez në Spanjë në konferencën për mediat është shprehur se më shumë se sa e zgjidh shkakton problematika të tjera me emigrantët. Meloni mendon se duhet kishte patur një qasje tjetër, një tërheqje, një hap pas kur sheh që faktori ndërkombëtar dhe faktori evropian në fakt është kundër kësaj marrëveshje këtij vendimi. Tema betet e njëjtë, këto emigrantë nuk vinë në Itali, por vinë në Evropë. Kështu që kjo është lufta që nuk është luftuar asnjëherë dhe nuk është fituar asnjëherë me këto rregulla të qarta dhe mbi të gjitha duke fituar narrativën e këtyre temave që vion prej vitesh dhe të djathtat evropiane kanë qenë të afta, kanë bërë shumë votime dhe kanë dhënë shumë lejime, por tema është citoj numrat e disa viteve më parë kur flitej për emergjencë totale, kur kemi arritur në numra me shifra shumë të larta dhe është një numër që vlen për të gjithë Evropën, për kemi arritur në 1.500.000 emigrantë që kërkonin azil, 1.500.000 mbi 500.000 banor, pra një impakt të konsiderueshëm në popullatën, pra kemi transformuar një emergjencë të pamenaxhueshme dhe nuk ka pasur kur një marrëveshje mbashpunimi dhe midis institucioneve dhe brenda bashkimit evropian dhe kjo
Ky është dështimi më i madh politik. Si inserisce una politica di un governo. Pastaj futet edhe politika e kësaj qeverie nacionaliste e djathtë, si ajo italiste në këtë moment që do të ketë një qasje që vuole tenere fuori dai confini del proprio që të mbaj jashtë kufive të shtetit të tyre këtë problem. Mbi të gjitha unë them që po i mbaj jashtë kufive të mi këta persona që kërkojnë azil, por vetëm për një porcion shumë të vogël që nuk ndikon as pak në fluksin, sepse është pikërisht ajo që Europa duhet të bëjë, jo vetëm që të ketë politika të përbashkëta për rishpërndarjen e këtyre azil kërkuesve, por edhe që të ketë politika për hyrje legale në Evropë dhe në Itali. Rispetto alle migrazioni. Sa i takon emigrimit, se kjo është pikërisht tema më e madhe. Italia, në Itali nuk futet më njeri në mënyrë legale. Tek ne është ligji Bossi-Fini që është kordiza regulatore që rregullon emigracionin dhe të gjitha politikat kanë qenë politika të ngushtat në moment që politika Evropa ka nevojë për një standardizim të politikave të emigracionit në mënyrë të tillë që dhe të ketë edhe një suport për industrive prodhuese për të mbushur këto lakuna që janë edhe në tregun e punës. Po edhe sa i takon temës uljes dhe plakjes së popullsisë, edhe pikërisht këto duhet të shohin këto qeveri që të krijojnë kanale ligjore për të përballuar këto flukse. Dhe nga ana tjetër, nëse ti bën propagandë edhe harxhon gati gjysmë miliard euro për një marrëveshje, nuk zgjidh asgjë, shpërdoron para publike dhe mbi të gjitha cënon edhe të drejtat njerëzore dhe thyen këto shtetet të Unionit, sepse me të drejtë Sanchez thot që kjo nuk është një politikë që Unioni Evropian mund të mbi të gjitha edhe të replikojnë në vendet e tjera. Madje është një marrëveshje që duhet të ndaluar edhe duhet të riformuluar dhe të nisur nga e para për të zgjidhur pikërisht këtë fenomen. Justifikimi në fakt i Melonit ishte që italianët më kërkuan të ndaloja imigracionin ilegal. A mund të themi se me këtë vendim gjykate që është marrë në Romë, Meloni po tenton të kaloj mbi drejtsinë, pra po prevalon politika e saj dhe dora e saj e fortë për të qeverisur mbi drejtsinë? Io credo che gli italiani. Un beso ai italiani, tutti i gjitha kërkojnë drejtësi, rispettimi ligjit, që të ketë rregulla, që kush qëndron në territorin italian të ketë dokumenta, të jetë identifikueshëm, të dihet se kush është, çfarë bën, ku jeton. Dhe këto politika që kemi parë kohët e fundit, në vitet e fundit, kanë prodhuar ilegalitet, klandestinitet, pra njerëzit futen në sistemin e mikpritjes dhe kërkojnë azil dhe dalin pa dokumenta, sepse pastaj pyetjet nuk, kërkesat nuk prite dhe nuk ka politika serioze për riadhëzimi dhe italianët kërkojnë drejtësi dhe kërkojnë gjithashtu duke parë edhe vështirësitë ekonomike të shtetit tonë, kërkojnë emigracion legal, sepse ka nevojë për ndihmë për shumë sektor ekonomik të vendit tonë. Kështu që Italia kërkon këtë mbi të gjitha. Pastaj për temën fakti që Meloni justifikon duke justifikuar veprimet e saj në bazë të asaj çfarë kërkojnë italianët, nuk është në fakt po, nuk është e drejtë, sepse italianët kërkojnë që ky fenomen të menaxhohet, por ka një pjesë të Italisë që do në fakt që ky fenomen pikërisht
all'interno dello Stato di diritto. Që të qeverisët duke respektuar këto rregullat dhe të drejtat themelore, edhe sepse Meloni në këtë moment justifikohet me faktin që janë ulur shifrat e këtyre zbarkimeve dhe këto numra kanë qenë shumë volatil vitet e fundit dhe edhe ky kjo argument, në fakt nuk ka nisur Meloni, por ka nisur qeveritë tjera që të kërkosh shtete jo të sigurta si Libia apo që po dalin nga demokracia si ajo e Tunizisë që të mbajnë me çfarë do lloj kosto edhe humane të mbajnë këta njerëz në bregun jugor të Mesdheut. Pra, në qoftë se ne ulim këto zbarkimet me kosto të cënimit të jetëve njerëzore, do të hapen kanale të tjera, sepse imigrimi në fakt është historia e njerëzimit, sa herë që mbyllen disa rrugë, hapen të tjera, kështu që lëvizjet e njerëzve nuk ndalojnë dot dhe sigurisht nuk i ndalon dot as Meloni. Ajo që duam ne është edhe ajo që çfarë në Europa ka nevojë në fakt, ka nevojë për një kuotë emigrantës që të jetë legale, që të vi për të kërkuar punë dhe për të kërkuar azil, sepse Evropa ka lindur edhe e drejta e azilit ka lindur në Evropë dhe ne besojmë që kush është në rrezik në shtetin e tij dhe është i kërcënuar për idetë e tyre politike, për orientimin seksual apo për arsye dhe argumenta kulturale apo fetare dhe persekutohet në shtetin e tij, ne kemi mbi të gjitha si kushtetut italiane, por edhe të drejtat evropiane detyrimin për të mikpritur. Kështu që sigurisht zonja Bakalia që është përzier në këto vite dhe kërkesa e azili dhe migrantëve ekonomik që vim në futen në tregun e punës, gjithë ky konfuzion ka zvogëluar të drejtat e të gjithëve. E qartë. Mund të bëj pyetjen e fundit në dy çështje. Din sicurezza, insomma, fa vincere le elezioni alle destre, ma i nostri cittadini stanno peggio. Sa i përket të drejtës së shkelur për këto emigrant, kur kemi parë që në konkretizimin e parë të marrëveshjes Shqipëri-Itali, pra Rama Meloni në lidhje me emigrantët, me njëherë organizatat ndërkombëtare, humanitare në lidhje me emigrantët, kanë dhënë opinionet dhe shqetësimet e tyre sa i përket, mund themi, dignitetit të një emigranti dhe sa mund të shkeleshin në gjadër dhe në shëngjin, ndërkohë nga ana tjetër. Me njëherë pas zgjedhjeve të Parlamentit Europian, me sa duket pozita e Gjorgja Melonit, sikur u forcua, ajo forcoi pozitën e saj dhe me sa duket i konfirmoi edhe njëherë pozitën politike në Itali. Me rrëzimin e kësaj marrëveshje nga ana e gjyqtarëve dhe gjykatës në Rom, mendoni se ka humbur shumë pikë tek elektorati zonja Meloni kur do të dalë apo të superoj drejtësinë në Itali? Ma guardi, rispetto al fatto che in Albania si possano violare i diritti. Sa i takon cënimit të drejtave në Shqipëri, ne po i cënojmë edhe në Itali dhe nuk është tema Italisë e Shqipërisë, por ne dhe në Itali gjithashtu po i cënojmë në qëndra që janë e riadhëzimit të cilat janë disa, janë burgje në fakt, që këta azil kërkues të cilëve u është refuzuar kërkesa e azilit të rinë aty brënda për madje 18 muaj dhe 20 muaj, kemi dokumentuar tentuar edhe përdorimin e psikofarmaceutikëve për të droguar këta persona dhe po flasim për Italinë, po flasim për Evropën dhe sigurisht që të replikosh një qendër jashtë kufive italian
jashtë kufive të Unionit Evropian, në një vend që pikërisht ne kemi quar edhe parlamentar italian, por që të bësh një qendër, një enklav italiane në Shqipëri, të jetë në Shqipëri apo kudo të jetë, nuk është tema e Shqipërisë, po tema është ta bësh jashtë kufive të Italisë, pra me disa argumente dhe arsye jashtë racionalitetit. Edhe me arsye pse Meloni thotë që e ka vendosur ta bëjë këtë gjë është mungesa e menaxhimit, aftësisë menaxhuese. Pra nei centri appunto të qosh këta njerëz në një Shqipëri është diçka që nuk ka justifikim, nuk ka të ardhme. Sigurisht pozicioni i saj mendoj që toni që po ngrihet shumë në këtë moment kundër magjistraturës dhe gjyqtarëve dhe drejtësisë është një shenjë dobësie për Melonin, sepse jep fajin ati që ligji duhet ta tuteloj pikërisht qeverisë, sepse din që këta kanë forcuar çdo pasazh në këtë protokoll, që nga tema e transferimit të resurse, por edhe personelit, që të ngushtosh kohën, sepse në Itali për të qenë për të cilësuar azil kërkues dhe kërkesë e azilit do muaj, në qendrat italiane duhen 28 ditë per fare insomma per portare le proprie memorie nel caso in cui la cosa fare ricorso per të bërë rekurs do 7 ditë avokatët të këtyre njerëzve più complicato ovviamente do të jetë shumë e komplikuar të kesh akses tek mbrojtja legale duke krahasuar me të qendrit në Itali. Duhet të gjesh një avokat online, pra janë të gjitha kompresime dhe forcime nuk rris të këtyre njerëzve që janë tema të rëndësishme për jurisdikcionin italiane dhe Meloni, ky projekt i madh i saj që ka anuncuar për këtë protokoll që do të zgjidhë të gjithë këto probleme, madje edhe problemet e botës, në fakt nuk po zgjidh asnjë problem, po krijon më shumë asaj qeverisë së saj Italisë financave publike dhe unë shpresoj që qytetarët italianë të jenë të ndërgjeshëm se mbi çfarë po ndodh dhe sa më shpejt, pra mendoj që ka një problem politik. E qartë. Unë të falenderoj shumë për këtë prononcim ditën e sotme në lidhje me këtë çështje që ka marrë vëmendjen e opinionit publik në Shqipëri dhe në Itali. Faleminderit.